Mira, neofashist italian dhe tifus futbolli, u mblodhen në Circus Maximus në Rom për të protestuar ndaj masave të qeverisë kundër përhapjes së COVID-19. Gjatë protestës, disa pjesëmarrës hodhën shishe dhe bomba me gaz në drejtim të policisë dhe gazetarëve, pas një përleshje mes dy demonstruesve, e cila nisi për shkak të komenteve të njërit prej tyre në media. Organizatorët shkruan me ironi në faqen e tyre në Facebook djemë të Italisë se ata po qëndronin krah për krah me njerëz që nuk dinë më si të vendosin një pjatë në tryezë për fëmijët e tyre. Ndërkohë që disa politikanë dhe organizata antifashiste e quajtën këtë tubim të paligjshëm. Sipas deklarimeve të medias, u arrestuan të paktën 8 persona dhe turma prej afro 2000 protestuesish u zvoglua shumë shpejt. Pjesë e protestës ishin tifoz të Lazios dhe disa skuadrave të tjera, por tifozet e Interit dhe Milanit e kundërshtuan një gjë të tillë, duke e quajtur protestën si shumë politike.